Ne mbështesim si të drejtë vendimin e qeverisë Kosovës për të vendosur reciprocitet në marrëdhëniet me Republikën Fshinje të Serbisë. Qeverisë së Serbisë i bëjmë thirrje të përmbahet të gjitha marrëveshjeve të nënshkruara në kuadër të dialogut dhe të zbatojë ato pavonesë. Ne dënojmë përpjekjet e Serbisë përmes deklaratave dhe veprimeve që nxisin konfliktin, synojnë destabilizimin e Kosovës dhe janë me pasoja për gjithë rajonin. Gjithashtu, përshëndesim angazhimin e KFOR-it, të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian për shtensionimin e situatës dhe garantimin e paprekshmërisë së suverenitetit Kosovës dhe pacënueshmërinë e kufive dhe sigurisë së saj. E konsiderojmë të papranueshme dhe të pajustifikueshme heshtjen autoriteteve më të larta shtetërore shqiptare, duke cënuar rënd interesin kombëtar dhe kornizën e sigurisë rajonale. Qeveria shqiptare duhet të përmbahet detyrimit kushtetues për të mbrojtur interesat kombëtare kudo dhe kurdo që ato kërcënohen. Në fund, duam të theksojmë përmes këtij rasti flagrant hipokrizinë e nismës së Ballkanit të Hapur dhe protagonistëve të saj Rama dhe Vučić. Nëse hapja do ishte synimi i tyre, nëse Kosova do të konsiderohej, siç thonë, e mirëpritur në këtë projekt, aktet absurde të nacionalizmit të shekullit të 19 dhe paradat e serbo-madhnisë në kufirin mes dy vendeve nuk do të përsëriteshin edhe një herë në ato toka ku vetëm para pak vitesh luaj teatri i përgjakur i luftës.